Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Jam holla e Gzimit. Lise, Ja. Lise Gzim, je tu bo hajgare sot me neve, e ke nis kështu Ramazani po do me mbyll me neve me bo hajgare. Valloj, qysh e hali mi. Mirë Gzim, Qysh e pak ka më herët Ramazani. të përmendi Argnesa, Për një me a. Po, për çka besë. se s'kesh. Që nuk e preferon festën e Bajramit. Edhe jo Jo, valla. Gëzim, po i dhëne me ki emrin. I dhem, faleminderit, po valla, bash i dhem. Sidomos për Bajram. Gzim, tregom, e dim që je nga ata që nuk e ki fort në qef këtë fest, po çka e bën të veçantë festën e Bajramit për ty? Valloj, për mu të veçantë, a din çka e bën me thonë drejtën. Çka? Lofet e njerëzve kur shkujnë që i komentojnë je që ke baklov më e mirë, je që ke turte më e mirë, se ke që tu vizitat për çta i bën. A më tregon diçka, po kjo zakonisht thash e themet ne i kemi gjithmonë, nuk i kemi vetëm në ditën e Bajramit. E vërtet, po këtu shtohen. Se Po, e edhe vërtet. i nxanë sheqeri pak, Po, ëh. po, edhe që kjo është shumë interesant, dhe më thonë, që kjo e bën të veçantë, edhe pse unë po të kallzoj nuk është që bëj vizita shumë veç për para qëto dhe më thonë. Po, a pregaditni diçka për këtë fest? Të paktën me festën që se preferon? Diçka Prind, po. pregaditni? Prind po, zakonisht tu shqiptarëve qa bruma qëtu. Po bashortja? Bashortja jo valla, bashortja nuk përgatit se, po të them, flajna, dhe më thonë nuk është që e festojna. Po drekën e Bajramit, shkoni me ngronë te shtëpia te familjarët e tu apo nuk shkoni hiç fare kështu? Jo valla, rrallë. Na Rrallë, shta edhe po, nuk i nxanë, se i ka hallat. A, ndoshta po i takon hallat. Edhe halla di me e vit. Edhe zakonisht pastaj nuk ka karrige e këto sepse pas Po, halla. Jo, a di që është jam tip që pjesën e mëngjesit do me thonë nuk ha mëngjes, atë nuk Edhe është gjërat e tjera. Po, realisht për mua është një ditë në ditë ha bukë, e kështu që ndoshta edhe për çfarë arsye edhe s'është që që më bjen me shku me hongër a diçka, ama që kjo ke, si me thonë, ndoshta puna e vizita o që m'ja u dhon votën juve Po, atje. faleminderit, Gzim, Qa ashtu, faleminderit që bravo, kupton Gëzim. esencën tamam të emisionit. Faleminderit shumë faleminderit Gzim, juve. faleminderit Tung, shumë. kaloni Tung tung. Dy vota vizita! Dy vota vizitat, po Gzimi.